Si ndodhi, se s'ka qenë plan. Mateo, kujdes mikrofonin. Oh, Mateo, kujdes mikrofonin. Se ku e vendos. Mateo. Bravo Miri! Bravo Miri, bravo! Bo, bo, bo. Po, po, dorë rrëgeti, dorë rrëgeti. Na e Miri, e doje minutën e dytë, ja me minutën e dytë. Minutën e dytë, e dytë. Autogol. E doje minutën e dytë. Penalti. Na, për mene. Up. Për mene minutën e dytë. Bija. Ja, me ke minutën e dytë. Pozicioni është loje. Ore, duhet dhunë me i mbajt gjonat, o vlla, nuk mbajt gjonat pa dhunë. Minuta dytë kesi, minuta dytë. Okej, so. Bëhet fjale, O brik, Minuta dytë. dashuri mashkulli me mashkullin është atë kaq. Minuta dytë. Ja pra, dhe Miri thua, burr grash, ikën kërkon ndim ke grat matan, nuk merret ballë për ballë me burra, dhe po jap një ligjërat, ti, Riku, ke qenë faqezi, djali keq, dhe ti të qoftë, se kështu ke qenë për gjithmonë. Ata që ke do gjykojnë njerëz, Sa ne po flet gjuhë. Kjo është lojë. Po kjo është lojë. Ti ke një karrierë shumë të bukur, sa që ti nuk e di, ashtu ke dalë, je si një zotri që jo në fotokopje në Pranoj, pranoj. Pranoj lojë. Pranoj. Synin bravo. Dhe the, po duhet kjo loja. I dhe dhe që meriton Erik. Kloun cirku. I dhe Po dhe që faleminderit. meriton Okej, Erik. mendimi jot. Zotri, atë ne do të Vendos mikrofonat. I ra Brunesit me kokë, do më hapësh dorën o vlla? Vendosi Për fotokopje, për fotokopje, po. Po, dëgjoj tash, dëgjoj. Vendosi mikrofona. Po, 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 u çmen Ha, fare. vazhdo. Se dhe ti okej. Se edhe Po e kam